Familjarët e një 61 vjeçare në Korçë, e cila humbi jetën 3 ditë më parë, kanë akuzuar mjekët e spitalit rajonal për neglizhencë. Tatiana Dajko, sipas së bijës, paraditen e të mërkurës, kishte shtrëngime në gjoksë. I biri e ka dërguar në urgjencë. Mjekët, pasi e kanë mjekuar, i kanë thënë të kthehet në shtëpi. Në mbrëmje, 61 vjeçaria është ndjerë sërish keq. Familja e ka dërguar sërish në spital, ku dhe ka ndërruar jetë. Mami kishte shtrëngim të fortë në gjoksë, edhe dhimbje në mes të shpatullave. E kanë shpenë atje, kanë maturove vetëm oksigjeni edhe tensionin. I kanë bërë një qetësuese dhe i kanë bërë një hapje në gjuhë. Dhe një tha vëllai 10 minuta shtrirë atje dhe i tha ta ngrehu se erdhi tjetri, ulu në stolat. Ula atje tha priti 10 minuta edhe u ngrit edhe i vajti te dera ta doktoreshës edhe i tha ta do mamatni prap tensionin çfarë të më bëni. Ajo i tha iki këse nuk ke asnjë gjë, ke thjesht ankth stres. Kur erdhi në shtëpi tha un po ndjem akoma më keq ta pe ilaçeve ta që më bëre në spital tha. Nuk e di, 7:30, nuk e di sa ishte ora. Kemi marrë ambulancën, e ka marrë komshia. E mori ambulancën, e pa më që ambulanca, po ashtu e morë me makinën tonë, ikëm. Sa u afruam të dere spitalit, mamaja ka vdeku. Ajo kështë e mora gjithë nga undët, kështë e nga goja. Që në me gjithë në spital, me dhimbje. Që në këto, që shkruajnë. Që kam zirë ekspertiza. Të dalë e drejtë e mamas tim edhe. E mos e këtë fatin asë. Asë një mos e këtë të fatin të mamas tim. Familjarët e Tatiana Dajko kanë bërë kallëzim ndaj dy mjekëve në turn në spitalin e Korçës, të cilët po procedohen penalisht. ABC News kërkoi një reagim për ngjarjen nga spitali i Korçës. Drejtori Litian Broka mbajti këtë qëndrim. Po e heton çështjen prokuroria dhe ne jemi të detyruar të presim këtë hetim pasi nuk mund të dublojmë hetimin e prokurorisë. Në bazë të rezultatit të hetimit të organit të akuzës, do të jenë edhe veprimet tona në vazhdim për të mbajtur një qëndrim.